15 vjet më pas, dhimbja dhe ankthi janë rizgjuar. Ballafaqimi me të kaluarën këto viktima i ndjek çdo hap. Drejtësia për krimet e kryera ende nuk ka parë dritë. Viktimat e përdhunimit po prekin dhunimin në shtetin e tyre të lirë. Teksa të vdekurit nuk mund të flasin, të gjallët dhe vetjeta e tyre është bërë bara më e rëndë për to. Gjurmët dhe pasojat që lufta la pas, mbeten një betejë pamundur për shumë gra shqiptare të Kosovës. Ky akt, i cili radhitet si krim kundër njerëzimit, ishte përdorur si armë lufte duke prekur mira femra shqiptare. Së paku 29 prej tyre, vetëm në kohën e luftës, abortuan foshnja. Disa lindën fëmijë në shtetin e lirë, disa u dëmtuan fizikisht, gjë që më pas nuk arritën kur të gëzojnë ndjenjen e të qenit nën. Ky mbishkrim është gjetur në një bodrum të një shtëpie në Prishtinë. Kuptimi është aq vulgar, por mbi të gjitha vërteton faktin e kryerjes së krimeve të rënda ndaj femrave shqiptare dhe jo vetëm. Përshëndetje turke, ne po shkojmë, i mbushëm stomakët tuaj, tani vinë rusët japin fund punës tonë.